Përshëndetje. Përshëndetje. Sot do kemi një video shumë të bukur, sot do të zbulojmë gjinin e bebit, por avash avash, si fillim ne do të bëjmë disa mite. Pra, Anxhi do më lecoj mua të gjitha mitet që më keni shkruar ju në Instagram. Jo të gjitha, jo disa sot kjo, jo të gjitha. Okej, disa se disa janë shumë të përsëritura. Dhe ne kemi zgjedhur raportisht 10, më duket, nuk e di. Dhe do t'i lexojmë dhe ndërkohë edhe do t'i zbatojmë dhe të shohim gjinin që do na nxjerrin mitet dhe gjinin e vërtet që ju do ta zbuloni po në këtë video, por te ky vendi ku jemi këtu do jetë edhe më i bukur, nuk po e zbuloj më shumë. Shikojeni videon deri në fund që ta zbuloni. Ç'është ky vendi këtu? Ky është vendi që do jetë i bukur tani, nuk duket. Dhe kështu ne do të shohim se pak a shumë si një challenge që sa e vërtet është miti dhe sa e vërtet është në të vërtet gjinia. Kështu që pa unë ko filloj motra dhe na zbulon mitin e parë. Dhe me dëshirë motra të parën do ta le të shti. Ordero. Pse, është në një gjë me pipip? Okej. Pika pika, bëje një gotë të hedrë pak sotë. Jo, me pse pika pika, ledoj të amon. Cicin. A të ka shpejtë. Edhe po bëri shkum, djali është djali, po nuk bëri shkum, është vajzë. Okej, nuk është ndonjë një gjë wow, që po e brera dhe wow turpi madh. Gjithsesi, unë kam pak siklet, unë se jona kam siklet dhe nuk e bidot për para kamerës. Por, po ju tregoj pak me filmim, aty tek videoja, gotën dhe sotën, që unë e bëra provën, por provën nuk ja u tregoj se kam siklet. Dhe këtu kam marrë boy dhe girl, kam shkruar që ti vem pra pikët. Atëherë, mua nuk më bëri asnjë lloj kështu, nuk më funksionoi, domethënë që të bënte bulsa ose nuk bëri asnjë reaksion. Në qoftë se nuk bën as bajs, nuk bëri shkum domethënë. Ndër një kështu konstante, një soi cic. Po mbase këto mitet nuk është se janë gjithmonë të vërteta në këtë. Se ti, unë po e vë. Unë nuk para ju besoj këtyre domethënë. Jo para, po pothuaj se fare nuk e besoj. E vura pik te vajza. Asnjëherë nuk. Por unë do t'ju them diçka. Ju që jeni shtatzan ose ju që keni kaluar shtatzanin, më komentoni nëse i keni bërë këtë lojë, nëse do t'i bëni dhe ju. Se është shumë bukur dhe më thoni dhe ju nëse ju kanë dalë të vërteta ose jo. Tani vazhdojmë me tjetrën. Atëherë vazhdojmë me tjetrën që thotë, nëse ha ëmbëlsira, thon për vajzë thotë. Nëse ha ushqime të kripura, thon që është djalë. Ti qërë ta edhe shumë? Në fakt, shumë jo, shumë pak ha ëmbëlsira, nuk është që ma e shumë ëmbëlsira, më shumë të kripur ha. Nuk është që e kam shumë të domozdosh me ta ëmbëlsira, dhe më të mund të rrje 5 ditë pak rënë. Në basta i se amë shumë regjim nuk e di, gjithë e si, atër së është e djallë në që fëse nuk ka ëmbëlsira. Edhe, në që fëse, jo, jo. E vunë në djallë. Në që fëse ëmbëlsira të më përbajtë, nëse nuk ha, rënë sa të kripa është djallë. Atër, kjo që nga interesante, motra të marrë 2 astek, po të shkere mua? Motra të marrë 2 astek, ti bjeri kësaj, apo si nga këshu, e sekundë. Motra të marrë 2 astek, në njerin të fshejë një palë gërshere, nëse ti ulesht e gërshere, është qunë. Oke, unë do fshije, ti tani të këto karike do vesh 2 astek, dhe një palë gërshere do të si, futi tek njera, unë do ule. Po ti zdo da dishtë, ka dhe po visërish, jo, unë do fshije nga do ma tjetër, ika. Motra, meri 2 astekët. Meri dhe kërësharët? Do t'a meri kjo ti. Hajde, motër, hajde. Erda. Kam shumë qepë. Shumë qepë janë këtë sfidat. Ku t'u ule mund tani? Ku t'a marrë bëndi aty? Këtu. Qa është? Au, gërsharët. Okej, me qënë se ishin gërsharët, është djallë, thamë djallë? është qumë, thotë. Okej. Nëse ti ulesh, e vëmë të gjallë i pikë. Gërsharë është qumë. Vazhdoj me një mikë tjetër. Atër është me tjetërën, kur barku është i madhë, shumë është djallë. Asë nuk besoj fare, thotë, po këshumë thoshin, edhe dy djemë kam. Po barkë, ku me barkë? Ja, mund të atregoj pak, po s'kam barkë fare. I fillim, qa barkë? Okej. Apo ta marim e menë këshumë? Nuk mendoj se unë, në basë se jam e gjatë, por i bje vajzë kër nuk e barkë, ha? Nuk i bje asgjë, sepse do kohë që të formohet ajo dhe ta kamë. Gjithë se si duket ajo. Unë së që kam barkë, kështu që... Se që kam një shumëtore, tretore... Jo, ne do ta marim që barkë është i madhë, unë se kam të madhë, kështu që është vajzë i bje. Okej. Okej, pika është tek vajza, me qënë se barkë është i vockel. Tjetra është, nëse do vetëm gjumë dhe ndihesh e lodhur e ke gëllë, thot. Ti, ko vërë aso qa? Këshu, si ndihesh?
nuk fle fare ditën, fare fare, fle vetëm natën dhe kaq, nuk ditën kam energji, nuk është që jam e lodhur. E çfarë i bi? Çfarë thot? Vajz, gjallë. Po edhe nëse do vetëm gjumë, thot është vajz, nëse ti nuk fle, atëherë i bi që e këtë janë. Okej, gjallë. E vura pikën tek djalë. Merë një nazë dhe vendose në një pe, dhe nëse rëtullohet, është djalë. Nëse shkon mbrapa, para, drejt, shu, a, shu, që si vertikal. Mbrapa, se drejt është gosë, thot. A, okay, ja ta marë, prisni. Mora perin, edhe ja një nazë, këte që më ka dëvuar Alfa. Se, se di po duhet pe floriri, po kesh flori i bardhë, kështu që e nëse duhet pe floriri, jemi brenda normave. Se rëtullohet, si rëtullohet? Po se di, do ta... A, do ta bësh perin kështu drejt? Po, do ta mbaj unë në një moment. Mirë, bëjë kështu drejt perin, e në zërët lojtë u nasa. Unë se kam shumë idejnë që duhet i bëj, po ja, si që ne i kanë shkruar do ta bëj. Ta një barku në kam diku këtu, dalë të shkruar. Ose diku ati. Do ta drejtoj, barku në kam këtu, edhe do nisi kjo. Qa bëjmë me? Rotullojt apo i këndë para mbrapa? Ua, po rotullojt shumë. Ha? Kjo i këtë njerë këte, njerë këte, njerë këte, njerë. Jo, pra, rëtullohet, ja. A, rëtullohet kështu? Po. Që që e rëtullojmë? Rëtullim është. E qëra ishte kjo vetë rëtullohet, njëse po? Leco edhe njerë, vajtë apo djallë. Kjo po rëtullohet, nuk e disa e daloni ju, po po rëtullohet. Nëse rëtullohet është djallë, thëtë. Unë e dalova. Do me thënë, motra, në qovë se do ikte kështu, para e mrapa, do ishte vajtë, ha? Qovë se ishte kështu, si që mu bërë mua, është djallë. Ok, t'ja vem pikën djallë. E ja ku e kemi bloku. U rëtullu, a, ishte djallë. Konkurs për vendim? Jo, po e provojmë që se në të vërtet e këto mitet dhe për argëtim, më në natë që jashtë atë zana, mund të provojmë se është qef. Ok, atë e titër është nëse preferon të fleshë në kratë të majtë, atër mund të jetë djallë. Kurse në kratë të djallë, është vajzë, jo na je ju, bashkë në mua. Faleminderi. Faleminderi. Atëherë, unë më shumë, edhe kur nuk isha shtatë zanë, edhe tani flej gjithmonë në anën e majtë, sepse kam të gjuar që është më e shëndetshme, se në anën e zemrës është më mirë të flesh, se kështu ushtrohet presioni i gjakut, e bëhet më mirë qarkullimi i gjakut, e bla bla bla, dhe unë flej gjithmonë në anën e majtë, jo tani, por gjithmonë, e më përpara tani. Kështu që në anën e majtë ishte gjallë. Yes, nësë dhe gjallë është vajtë. Në mbytëm pikët për qunë, ndërkohë ju më komentoni mua, jeni team boy apo team girl? Pra prisë sa më shumë komente. Apo team twins? Pse mund t'je dhe bina? Mos e di. Mos nga bi kurios. Okej, vazhdojmë. Atë e thonë që djali ta shton bukurinë, thot, ndërsa vajza ta merë të ka rënë një nuri bukur, urinë. Më ka rënë nur? U së daloj, do të, nga që ta shumë të dalë një përgjit. Më duke që një stoj, vetja, mos e di. Ose ti. Unë kam dëgjuar që në qofë se, jo se nuk të bje nuk, në qofë se të kryoj në akne, është vajzë, ose të bëjë njolla, dhe në qofë se zbukurojsh në lëkur, është djallë. Mua s'më kanë dyshuar fare, nuk më ka i kur në uri, do me thënë dhe s'kam akne, ose s'më shpishë fytyra, e vem të djallë i bje, se kështu thot. Po. Okej, edhe një të djallë. Urime, thot, dhe kjo, para një nuri bukur, urime. Thank you. Ata tjetrë, nga forma e barkut, në qofë se këtë gjerë, vajzë, në qëse e ke si top, djallë, urime, e u. Ku ke topin ti me? Ku ka topin kjo? Në fakt, gjerë nuk e kam barku. Top është? Kështu si rumbullak. Atër, formën e barku nuk e kam të gjerë, ku e kam si rumbullak. Si top, pa fërshësisht, kështu që është vajzë, apo djallë? O, djallë, thot dhe në qëse e ke si top. Bo, bo, sa që... Okej, djallë. Si sa djimë, zdo bësh 10 djimë. E kam fjallë sa pikë për djimë, për djallë. Do bëjmë tani edhe kalendarin kines, kërë që mos rashko pak në Google, të provojmë kalendarin kines. Thonë që kalendari kines është 90% i sigur që del ashtu, a mami që ka kinesis e kinesis? Edhe kalendari maja, po do bëjmë kinesin. Ja, do shkruajmë Chinese. Soj në skaletar Baby Gender 2023. Të bëshon është kjo? Po ja të aprovojnë. Për ju që doni të aprovojnë ka shpja dhe se dini se si mund të aprovojnë, mund të shkruani në Google Baby Gender dhe Chinese Calendar dhe Dates. Tani, këtu më kërkohet muaj i lindjes, do t'i vete gjitha më rrath. Si, muaj që ke lindur si me? Po i nënës duhet. Okej, ja si në nëzori kalendari, it's a girl. Pra kalendari kines, na i nëzori, it's a girl. Inte ngao, si do të ishë në ta kinesa.
Tani do e shënojmë tek vajzat pikën. Okej, okay, tani me sa shikojmë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 jam djem edhe 3 vajza. Pra, ne nuk votojmë apo jo? 7 me 3. Jo, ne nuk votojmë tot, sepse votimet tona ose festën ton, ne do ta shikojmë tani, nga momenti kur kam qenë në Tiranë, kam qenë shumë pak, do t'ju tregoj pak edhe doktoreshën time, që dua ta falenderoj që është super e mirë, jam djekur në Tiran, nga fillimi shtatanis. Juftoj të shioni gjinin e bebit. Unë tani jam në Tiran, sa po kam parë gjinin e bebit, është shtu të zarfi, jam shumë emocionuar, nuk e di çfarë është, nuk e di asku çfarë është, por kur të hapet zarfi dhe të bëjmë atë festën, që do të zbulojmë, do të shikoni dhe ju, kështu që asu nuk e di, asu nuk e dini, kështu që qëndroni në video për të parë se çfarë gjini është bebi. Sot është një ditë shumë e veçantë, për mua është një nga ditët më të bukura, sepse do të zbulojmë gjinin e bebit, që është boy or girl, pra vajz ose djalë. Ndërkohë që ne do ta zbulojmë, ju lini komentet tuaja nëse mendoni se bebi është vajz ose djalë. Ne në familje jemi të ndarë, pra disa themi vajz, disa djalë, nuk është që është një mendje që është vajz ose është djalë, kështu që jemi shumë kurioz dhe ne, u me si po presë që të qajtë alë basa, një qëndroni këtu, sepse më të ledhe disa pamje nga zbukurimet këtu, dhe më pas dhe të qikoni kur ta qajmë me alfon të alë basa. Redi këtu!